Shqipëria në futboll për femra ka humbur ndeshjen e parë ndaj Norvegjisë, të zhvilluar në stadiumin Lor Borigji e vlefshën për raundin e parë të play-offit të Kampionatit Evropian Zvicër 2025. Vajzat ku qezuan poshtë në takim me rezultatin 0-5, ndërkohë pas ndeshjes Tanjer Mirgrima tha se është i kënaqur se në të ndeshje u fituan disa vajza të reja për kombëtaren. E ke çardhën, ne realisht e dinim edhe e dim prap forcën e Norvegjisë, e dim kjo kishin për ball. Jam i ke çardhën për disa gole, atë që morëm ndoshta mund të kishim mundësi për të eliminuar. Megjithatë, un prap jam i kënaqur për atë që fituam të kjo ndeshje. Ndoshta nuk kena fituar rezultatin, por kena fituar disa vajza të reja që janë një perspektivë mjaft e mirë për kombëtaren shqiptare. Ne edhe para lojës këtë që të pyetsh, normalisht që Norvegjia ishte avantazhuar për të kualifikuar. Nivelet e Norvegjisë janë të larta, ka lojtarë që kanë fituar topin e artë dhe gjithsesi ne mendojmë që mund të bëshim prapë më mirë. Kishim mundësi për me bëmë më mirë, kishim mundësi për të shënuar. Shqipëria do të luajë ndeshjen e dytë kundër Norvegjisë në stadiumin e Oslos në orën 18:00.